Në situatën ku është aktualisht politika shqiptare, dy aleatët e Partisë Demokratike, Fatmir Mediu dhe Agronduka, mendojnë se për te çdo gjëje tjetër më rëndësishme është që palët të ulen në tryezë dhe të gjejnë një marrëveshje. A duhet të ketë marrëveshje? Padyshim që duhet të ketë marrëveshje, se politika është marrëveshje në fund fundit. Palët duhet japin zgjidhjet e tyre, është përgjegjësi konkrete e palëve, qoftë në opozitë, qoftë në pushtet, për të dhënë zgjidhjet e tyre. Sipas mendimit tim, ajo që duhet të jetë e para në agjendë është marrëveshja dhe më pas si pasoj derivojnë pastaj edhe këto gjëra të tjera që janë brenda. Në këto kushte për Mediun dhe Dukën, bashkëpunimi për kodin zgjedhor nuk do të kishte asnjë vlerë në momentin që nuk ka një vullnet politik për të ndalur shitblerjen e votës. Në qoftë se do flasim për reformën zgjedhore, ne duhet të kuptojmë që elementi më i rëndësishëm i reformës zgjedhore është ndalimi i shitblerjes së votës. Dhe kjo nuk ka të bëjë me ligjin e reformës, por ka të bëjë me një vullnet politik që duhet përcaktohet qartësisht, domethënë për të mos ndërhyrë në drejtën e qytetarëve për të votuar. Po nuk besoj se zgjidhet problemi për një muaj apo dy. Që të kemi një zgjidhje qëndrueshme duhet një, domethënë një vendim më fatgjat. Nëse ne mendojmë që të ndryshoj kodin zgjedhor, po sidomos sistemi zgjedhor për zgjedhjet parlamentare, kjo nuk mund të bëhet për një periudhë një muajore. Kreu i Republikanëve dhe ai i Agrarëve megjithse thonë se palët duhet të gjejnë një marrëveshje, janë të vendosur për të mos u tërhequr nga kushti i tyre për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe krijimin e një qeverie pa të. Është për shkak sepse Shqipëria është në një situatë pa precedent dhe unë këtë shpjegova që nuk kemi shtet sot. Prandaj kemi kërkuar që doon ky kryeminist, i cili është jo legjitim sepse ka vjedhur zgjedhjen në 2017, duhet patjetër që t'i jap dorëheqje. Që të shkojmë drejt zgjedhjeve të ndershme, duhet patjetër qeveri tranzitore pa Edi Rama kryeminist. Dhe nuk besoj se zgjidhim gjë nëse arrihet një kopje e keqe e marrëveshjes 7 majit. Fatmir Mediu kërkon nga opozita që jo thjesht të evidentoj problematikat, por dhe të jap zgjidhje për qytetarët. Nuk mjafton që të shenjestrosh se çfarë është e keqe, ajo është e dukshme tash te gjithë shqiptarët. Ashtu si duhet të ketë një vështrim të qartë se kush janë zgjidhjet që i shërben interesave shqiptare dhe interesave të kombit shqiptar. Ndërsa Duka i pyetur për mundësinë e kandidimit të tij për bashkinë e Durrësit, thotë se në politik është për të garuar. Një gjë them unë, që unë jam politik, dhe duke qenë politik, njeriu është pikërisht për të garuar në zgjedhjet parlamentare apo zgjedhjet vendore qofshin, nëse është e nevojshme për bllokun ku ai bën pjesë.